Antarësimi në NATO dhe euro integrimi në betën prioritet kryesori politikës së jashtme të Republikës së Macedonis. Porosit i krye Emil Dimitriev në fjalimin e ti para ambasadorve në takimin e regull të punës të shefave të përfajcive diplomatike konsulare, që prej sot dheri më 26 gusht të mbahet në Ministrinë e punëve të jashtme. A i teksoj se me interes vitale shëruajtja dhe promovimi interesave strategjike të Macedonis, ndërsa për kushtimi vazhdojshëm i reformave në pajti me planin aksionar për antarësim kur umbëllaksojnë 17 cikle dhe filon cikli 8 mbëdjet e cila është vetën konfirmim simboliki i pjekurisë dhe gadishmërisë për marje në obligimeve nga antarësimi me të drejta të barabarta në NATO. Pjesë aktive e forcave pajtësore të majqedonis në operacionet të ndërkomtare të udheqër nga NATO, bashkimi evropian dhe kombet e bashkuara, janë indikator kryesor se majqedonia si dëshmuar dhe partneri besu shumë jale ancës dhe bashkësis ndërkomtari i ndam vlerat e përbashta dhe përgjecit. Me planin afagjat të qeveris për zhvillim të mbrojtjes Republikës Macedonis 2014-2023 dhe përfshirjet serioze investuese të modernizimit që ka filluar në këtë periull do të zhvilloj 50% aftësi interoperative të vendosura ushtarake nga strukture e përgjishme forcave toksore të armatës Republikës Macedonis. Kështu armate Macedonis do të ketë kushte shumë të mirat, Dimitriev Pranimi i Maqedonisë në NATO, vlerësoi kryeministri, do të kontribuojë për stabilizimin dhe sigurinë në rajon. Eurointegrimi vazhdoja ai mbetet në krye të agjendës tonë, ndërsa Maqedonia në këtë plan ka bërë dhe ka ndërmarrë hapa të rëndësishme për të cilën vërtetim janë rekomandimet e dritanishme pozitive. Kryeministri Dimitriev theksoi se vendet anëtare dhe institucionet e Bashkimit Evropian me shumë kujdes e ndjekin gjendjen politike në Maqedoni dhe janë të njoftuar mirë me të gjitha segmentet e krizës politike. Në periudën e kaluar venduin u balafajqua me krizën ndoshta më të madhe politike, e cila ju imponua dhe e cila me vete filloj të imbaj dhe pasojet negative ekonomike. Vlerësoj se implementimi i soliti marveshje sa rritur të fundit, përfshirë dhe marveshje në përgjinës, do të jetë faktor kysh për përmisimin e perceptimit për vëndin.